Gjykata e posaçme shtyu për në datën 3 qershor seancën paraprake për dosjen e koncensionit të sterilizimit, në të cilin SPA ka vënë nën akuzë ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj dhe 8 persona të tjerë, përfshirë edhe pronarin e kompanisë që fitoi kontratën, rreth 100 milion euro. Avokatët e të akuzuarve i kërkuan gjykatës më shumë kohë për të njohur me dosjen hetimore të SPAK, ndërsa Ilir Beqaj tha se ata ende nuk i kanë marrë të gjitha materialet. Në volumet të dosjes ka brenda, përveç fletëve, edhe CD, DVD, apo USB, apo diskje, të cilat nuk mund skanohen, prandaj nuk ne janë të skanuara. Kemi kërkuar të na japin një kopje tyre, atkoma nuk ka shpërcuar kjo kërkesë. Derisa ato janë pjesë e akuzës dhe akuza thotë gjithçka bazohet në çfarë ndodhet në dosjen hetimore, duhet njihim çka kanë përbajtja e tyre, sepse derisa janë aty do të thotë që akuza pretendon që mbi to kanë ndërtuar dhe akuzën. Që të bëjmë mbrojtje duhet njihemi. Hetimi SPAK për koncensionin e sterilizimit zgjati për gati 4 vite. Ish-ministri Beqaj akuzohet për veprën penale shpërdorimi detyrës, ndërsa do tjetë në bankën e të akuzuarve së bashku me irzëvëndësin e ti në ministri, Lodian Riepaj dhe biznesmenin Ilir Rapaj. Këtë fundit janë në paraburgim që prej gushtit të kaluar, aty ku janë komunikuar edhe akuzat. Me akuzat do të përballen dhe antarët e komisionit të dhënjes së koncensionit. Në bazë të hetimeve, SPA ka ngritur dyshime se marrveshja mes Ministrisë së Shëndetësisë dhe Bashkimit të Operatorëve Ekonomik që fitoi koncensionin me vlerë 100 milion euro me afat 10 vjeçar favorizonte koncensionarin.